Qenë edicioni i parë edhe kemi qenë shumë entuziast për energjinë që kemi marrë prej publikut, prej përgjigjes, prej gjithë entuziasmi që është kriju në Tiranë rreth Sunny Hill Festival. Edhe definitivisht po i kemi arritë pritjet tona, madje në një moment caktum kemi mendu që është bërë shumë më shumë se sa që kemi planifiku, pavarësisht që koha për realizimin e këti festival ka qenë mjaftë shkurt, mirë po ja kemi dalë me shumë sukses edhe me zero incidente, me shumë arktim edhe shumë vlerë edhe entuziazm që është kriju në Tiranë po edhe në gjithë Shqipërinë edhe në rajon pej nga dhe kanar njerëzit. Si vjet ka qenë viti i parë që është organizuar në Shqipëri, pa mendoni që të avijoni këtë festival sërish edhe në vitet tjera në Shqipëri? Po pa tjetër, me këtë entuziazm që është me këtë publik që kemi, pa tjetër se duhet të bëjmë plane sa ma shpejt që të kemi edhe edicionin e radhës, sepse tash do të kemi besoj më shumë kohë të përgatitemi dhe të bëjmë një format çfarë ne e mendojmë dhe kemi në plan. Kështu që Tiranë definitivisht është destinacioni i Sunny Hill Festival. Nga ato llogari që ju keni bërë, sa pjesëmarrës kanë qenë në festival gjatë 3 netëve? Po është herët për thonë, sepse për çdo natë njerëzit kanë bërë check-in te hyrjet, edhe duhet përpunohen gjitha dhëna që dalim me një shifër të saktë ose sa më të afërt. Mirë po gjithsesi mbrëm po e zëm, unë besoj prej asaj që kam pasi përshtypje, pa i matë sakt se cilin, besoj që është arrit dhe rreth 20.000 njerëz të jenë prezent. Mbrëmjen e djeshme në festival është publikuar ose shfaqur edhe flamuri shqiptar me një yllë sipër që simbolizon komunizmin. Keni ndonjë koment për këtë gjë e cila shkaktoi goxha reagime në rrjetet sociale? Po unë me vënesë në mesnatë kuptova që është qarkullu një fotografi e tillë, edhe natyrisht në orët e hershme të mëngjesit nuk kishim si me sqaruar me gjitha palët. Mirë po, sot herët mëngjes u kuptu që ka qenë një vizual i performancës e grupit Asgjë Sikur Dielli, këngës shqiptar, që është një parodi rreth komunizmit. Për këtë, madje tash edhe vetë frontmeni i bendit Albani Mani ka dalë me një sqarim, rreth asaj se çka është kënga, cilat janë vizualet, edhe besoj që tash gjithçka është sqaru, sepse nuk e di me qëllim ose pa, është lënë një farë keq kuptimi, është kriju një keq kuptim në publik, mirë po tash vetë bendi që ka shfaqat vizual, ka dalë me një sqarim edhe që tregon që është pikrisht e kundërta e promovimit të simboleve të komunizmit. Është parodi e cila ka dashur me mënyrë artistike bendi me luftu idenë e komunizmit, po sqarimin e detajshëm e ka dhënë vetë frontmeni i grupit. Për herë të parë në Shqipëri ju keni sjellë edhe një risi, pagesën me anë të një çipi i cili ishte vendosur në Byrzylyk. Si shkoi kjo procedurë e cila ju e keni sjellë për herë të parë në Shqipëri? Shkoi shumë mirë, sepse ajo si software, si aplikacion është punuar nga ana jonë si festival, edhe krejt që ka nevojitet për të shkuar mirë është që të ketë rrymë stabile dhe të ketë internet të mirë, në mënyrë që pajisjet të funksionojnë edhe që mundësh me pagu edhe prej Byrzylykut, po edhe prej aplikacionit mobil të Sunny Hill Festival. Krejt këto janë përmbush, dhe më dhënë edhe kemi pas internet të mirë edhe energjit e pandërprerë, edhe nuk kemi pas asni rast të raportuar që dikush s'ka pas mundësime me bë pagesë përmes sistemi ton cashless ose pa cash.